Kryeministri i Shqipërisë, lideri suprem Edi Rama tu inspektu ndaj gjo andej nga Durrësi, aksion! Këtu ka pas përmyt atëhere? Po ja këtu se bëri tsunami atëhere që u përmyt. Arsala i ka lëshu ato e di unë. Këto hegrat tuaj ti, janë që mos e shu domethënë që kur të vi përmytje, mos ta ta ndalojnë domethënë. E ke parasysh, ndalojnë këto dhe nuk e shu, s'përmytet mos, s'ka, nuk s'e gjë gjë. Aty ke hekre edhe ma tonë, po. Jo, nuk ka shans. Ja, këtu, Deri po. më thënë deri nga shtatori, tetori Nuk e kur fillojnë shirat. Mase kur të fillojnë shirat, prapë do përmytet. Ç'të bëjmë? Se po gjithsesi tash në verë që s'ka shi, Po, tamam, nuk do nuk ka përmytet shu, me nuk ka pak fjalë. përmbytet më, jo, Apo s'ka shanse. E tash jo, jo, më fal Po, se Po mirë se deri në shtator tetor ka kohë, po ha se. Një gjithsesi, zoti kryeministër, bëm dhe këtë gjën këtu, si artistike të jetë. Që thot tjerë? Po për këtë zebe? Të pëlqen kryetar? A në kjo në lo do më thonë përmytjen apo s'ka lidhje kjo A, është jo, kot. kjo s'ka lidhje. Jo, përmytjet janë pjesë e punëve të kanalizimeve, ke parasysh, ajo kjo është se për kështu. Më mirë, më mirë, po ha. E ke se. parasysh, Për- për domethënë që zbukurim, si- po me kjo do kena më thënë ty, me pak që fjalë. tash. A ke parasysh? Po pra, është kështu për dekorative, pa jo për, do të thënë, për të ke parasysh Po që taulantët ti e tash do vjetër të që thënë kanë që me qenë pak fjalë. atëhere në Durrës. Po që do me thënë me pak, kështu që tash u pastaj ma thënë. Po, Mirë, ata bën me leje unë se kom në një Ha? punë deri aty se. jo, vazhdo ti, vazhdo. Mirë, hajde stop, mjafton.